Electric, Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës ka miratuar me shumicë votat buxhetin e vitit 2014, një pjesë e konsiderueshme të cilit parashikohet për investime publike. Kryetari i Bashkisë Lamur Bime ka cilësuar këtë si buxhetin më të plotë të 8 viteve të fundit, ndërsa shifra e tij shkon në 320 milion lekë të reja. Bime është shprehur se përparësi do të kenë investimet në infrastrukturë dhe institucionet sportive. Ky buxhet do të sjellë një ndryshim cilësor të jetës së qytetarëve të Gjirokastrës. Kjo e bazuar naturisht në gjithë spektrin, po mbi gjitha dhe në një struktur të re të investimeve. Për herë të parë, Qilli i Bashkisë së Gjirokastrës në buxhetin e vet miratoi fonde të rëndësishme për sa i përket kulturës, artit, sportit. Kto edhe në infrastrukturë, sepse si vjet pothuajse rreth 400 mijë dollar së bashku me gjithë fondin që do t'i jap Federata Shqiptare është sistemimi, asfaltimi dhe krijimi i fushës vjetër sportive, që ajo natyrisht krijon dhe perspektivën e ngritjes akademisë së sporteve në qytetin e Gjirokastrës. Kryetari i grupit të këshilltarëve të Djatë, Bexhet Çobani, ka kërkuar në këtë mbledhje lobim për rikthimin e aeroportit të Gjirokastrës si një mundësi e shkëlqyer për zhvillimin e zonës. Është investuar në këtë për kullën e navigimit dhe disa ambiente nga delegacioni italian ekspertëve. Janë hartuar dy projekte, unë do t'i quaja bashkohore, njëri nga Universiteti Padovës dhe tjetri nga një arkitekt libovit. Buxheti 2014 në Gjirokastër, edhe pse me mungesë të theksuar të këshilltarëve të Djathtë, është miratuar dhe mirëpritur nga të gjithë këshilltarët si një ndër buxhetet më të kompletuara gjatë viteve të fundit.